E pra shikues të dashur, pasi u njoftuam nga afër edhe me ditën që shënohet sot, atë ditës kushtuar prindërve beqar, do të flasim në studio me Arjeta Gashin, drejtoreshën e shoqatës Single Parent Association, për sfida dhe për gjykimet në shoqërinë tonë. Mirëmëngjes Arjeta, mirë se erdhe. Është kënaqësi të kem sot këtu në studio. Atëherë për krejt shikuesit tonë, të flasim pak për organizatën, që afron kjo dhe si lindi ideja për të krijuar. Ideja e organizatës ka rrjedhë si pasojë eksperiencës sime. Do të thotë, me qenë se dhe unë vetë kam kaluar në procesin e divorcit dhe jam në vetushqyse, në mungesë të informacioneve të sakta, në atë kohë, kur flasë para 10 viteve, kur unë mora vendimin të divorcon dhe të nisi një jetë tjetër pa presion psikologjik e të tjera, hasa në shumë barjera, dhe kjo përshka këtë mungesës drejt dhe të sakt të informacioneve. Andaj edhe konsideroja se është shumë nevojshme të jetë një derë së paku për nënat e tjera, të cilat isha e sigurët se edhe do të lajmëroheshin, por një pashtu isha e sigurët se edhe numri i divorceve do të rritë dhe do të ketë nevoj për një derë e cilat do të informoj së paku për informatat e sakta rrët të drejtës e tyre. Është edhe mëshme numri në Kosovë, sidomos i grave të cilat përjetojnë dhunë fizike, psikologjike, ekonomike, edhe nuk e ka një derë të hapër. Spa ku kështu nga përvoja që i kam pasur me rrethin tim të ngusht, gjithar kanë hasur në vështërtisi të shumë ta sidomos, është edhe mëshme kur vjen nga institucione tona, në momentin e parë që e hapë derën në stacionin e polisorë. Është kjo me të vërtet një problem që po i shëqëranë shumë, sidomos gratë, në kone sotit? Po, Katrin, në momenti kër merë mirët vendimi të divorcohen, apo ndarja fizike, fillon një jetë e re dhe me ndonë se tani je i liruar dhe ke përfunduar luftën me një individ. Ndërsa, asë vetë nuk e kam besuar, aty fillon lufta dhe më e vështira, apo më e dhimbshme është se fillon lufta me sistemin. Fillimisht fillon me derën e parë që është qendra punë sociale, ku është shpresa e vetme e një nëne se do të gjejmë mbështetjen aty, ndërsa aty nuk është se trajtohesh, por keq trajtohesh, që i bie se barra shtohet me njëherë nga ankesës e nënës, ndërsa pas përfundimit të një procesi në qendru punë sociale, ku me ndonë se tani përfundoj një sistem, fillon sistemi lufta me sistemin e drejtsis për drejtsi, e që kjo mund të them se fillon të ashkatroj jetën dhe sidomos nëna dhe fëmive. Nuk është se sistemi drejtsis ndikon direkt në mirëqenjen e nënës, mirë po ajo ndikon më shumë në mirëqenjen e fëmijët. Them këtë sepse e gjithë ngarkesa që vije dhe gjithë angazhimi që vije i nënës për të ballavaçuar me sistemin e drejtësisë, dasht e pa dasht e humb fokusin tek fëmiu, tek kujdesi fëmiut dhe kjo ndikon pastaj edhe në aspektin psikologjik të nënës duke filluar të mendoj se nuk është edhe një nënë e devotshme. Ngarkesat, angazhimet, pjesëmarrja në seanca gjyqësore mbi 20-30 herë, kjo me të vërtet e vështërson shumë procesin e divorcit dhe natyresht ndikon në gjendje të rëndë psikologjike tek nëna. E përmendë qendrën për punë sociale, aty ku fillon edhe të them lufta me një proces i cili po stërzgjatet në vendin tonë, cilat janë problemet që ballafaqohen gratë shumicën raste që ankohen? Do shta kishe mujtë prej përvojse personale me ndalë? Fillimisht, dihen edhe raportet që kanë dalë se punonësit social nuk janë punonësit, nuk janë kuadra adekuatë. Në një punonës social kemi pa raportet e OSBS, raportet e tjera ku dije se është historian. Anda edhe ajë nuk mund të quatë profesionisht si një punonës social. Them të drejtën në Prishtinë, gjërat kanë ndryshuar rënjësisht që nga koha kur një jam divorcuar, flasë 10 vite e këndej, gjëra kanë ndryshuar për sëmbari dhe është një shembull i mirë Komuna e Prishtinës si menaxhon apo qendra punë sociale si menaxhon në krye me Vebim Ujkun. Andaj edhe vazhdimisht kërkojmë që praktikat e mira që po i zhvillon Komuna e Prishtinës, qendra punë sociale në Prishtinë të miren dhe të zbatohen edhe në komunat e tjera, sepse me të vërtet në të gjitha komunat sa kemi hasur dhe kemi pasur kontakt me ta,
na kanë neglizhuar dhe ua kanë rënduar jetën edhe më tej nënave të ushqyese, në këtë rast gjithsesi e prek direkt edhe fëmijën. Sigurisht, me qenë se kemi kohën e limituar, po mundohem t'i formuloj pyetjet sa më shpejt dhe më qartë, po besoj që ka nëna që na shohin dhe presin një derë, një ndihmë, një dritë diku që pak a shumë t'i orientoj se çfarë duhet, çfarë hapa duhet të ndërmarrin tash tutje, si mund të kontaktojnë me qendrën tuaj dhe çka mund t'i ofroni ju. Mënyra më e mirë e kontaktimit është rrjetet sociale, sepse kemi faqet e Facebook-ut dhe të Instagramit, aty ku edhe është kontakti i uniform me nënat. Single Parent Association Kosova. Okej. Okay. Njëjtën e kemi edhe në Instagram, mund të na kontaktojnë në zyret tona në Dragodan, që i kemi në rrugën me Tush Krasniqi. Dhe për çdo informacion, çdo shërbim, tani ka mbi 330 nënat ku i kemi dhënë shërbime direkte, ndërsa pjesët tjetër vetëm e kemi udhëzuar për shkak të kushteve të atyre të mira, që një numër i konsiderueshëm i tyre i vogël, ndërsa të tjera të kemi dhënë mundësi dhe u kemi hapur dyert të qashme rëndësishja që ato të pavarsohen. Sa mirë. Për fund, arrita një mesazh ndërsa për gjithë prindrit beqarë, me qenë se sot shënohet e kjo ditë? Me qenë se është dita e prindrëve beqarë, mendoj shënohet në Amerikë, ndërsa është duke u shënuar dhe në vendet e tjera. Kjo është një ditë ku me të vërtet u anjohim kontributin të gjitha nënave, mund të flasë për nënave të ushqyese, sepse gjitha i kam në organizatë nëna, u anjohim kontributin të vazhdojmë punën dhe thjeshtë të japin maksimumin, si që janë duke dhënë, dhe kontributi, angazhimi tyre, unë jam e bindur se do shpërblihet me suksesin e fëmijëve që do të kenë në të ardhmen. Faleminderit shumë Arjeta që ishte sot pjesë e misionit italian. Faleminderit. Mi së dashur, kemi një blog të marketingut, pastaj i lajmit të orës 8 dhe do të shihemi sërish në studio me mjekun për sot.